Kryeministri i Kosovës të dielën në një postim në Facebook tha se në rashk të Serbisë po ngjan në riorganizim paramilitare terroristi Milan Radojičić dhe grupit të tij me instruksione dhe mbështetje të shtetit të Serbisë. E një dit pas, shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri e ka pyetur kryeministrin sepse u la të ikte Radojičić në sulmin terrorist të 24 shtatorit në banjës të Zveçanit. Ai po ashtu ka kritikuar krejun e qeverisë për rënim të opozitës e Kosovës në dialog, pasi si pas ti draft statuti i asociacionit përmban kompetenca ekzekutive. Ata kanë po Radojičićin në manastirin e Baskës. Pra në kore olë është po. Pse është lanë më ikë një njeri i cilit tashmë po përbënte një testim serios për vendin tonë, kishtë organizu një akt terrorist. Arben Gashi, shefi grupit parlamentar të LDK-s, ka uruar që deklarimet e Kurtit të mos jenë me tendencë populiste. Uroj që të mos jetë një deklarat e tentimit populist fiksimit të populatës Kosovës në njërë që të mbajt mobilizuar për interesa partijake dhe politike. Nëse do të ishte një situatë e tillë, do të ishte fatkeqësi për Kosovën. E Besnik Tahiri, shefi grupit parlamentar të AK-s, duke folur për dialogun dhe transparencën e kryeministrit Albin Kurti, tha se fatkeqësisht kuvendi është i injoruar dhe në terr informativ. Vetëvendosja si subjekt kauzën e vetë kryesore ka pas jo negociata, në fakt për 2 vjet e gjysmë ka nejt veshtë negociata. Fatkeqësisht parlamenti është i injoruar, jemi në terr informativ. Këto komente shefat e grupeve të partive opozitare i bën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit në cilën u vendos që të mbahet seancë ditën e njëjtë, ku do të diskutohen të gjeturat e raportit të KE-s për Kosovën dhe marrëveshjet ndërkombëtare. Kemi disa pika të rendit të ditës që janë të rëndësishme. Unë do të thoja që shumica e pikave, i kon 70% e tyre, ndërlidhen me votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Në këtë konferencë u vlerësua dhe vizita sekretarit të NATO-s Jens Stoltenberg si teje të rëndësishme për Kosovën.